A mund të merret koronavirusi në det dhe pishin? Kështet nis kërkimet. Kërkuesit në Spanjë po kryejnë një studim të ri për të përcaktuar nëse koronavirusi mund të infektojë njerëzit përmes plazheve, pishinave apo detit, në një përpjekje për të mirëpritur turistët sa më shpejt që mundur. Studimi i ri shpreson të shikojë transmetimin e virusit dekeprurës përmes rrës dhe trupave të mëdhenj të ujit me shpresën se do të mundësojë që hotelet dhe vendet pushime të hapen sa më shpejt. Instituti për cilësinë e turizmit spanjoll po punon me shefat e qeverisë spanjolle të turizmit për të përcaktuar nëse virusi përhapet në zona turistike. Në një deklaratë instituti thuhet, studimi do të na lejojë të kuptojmë më mirë sjelljen si e virusit në ujë, pishina të mbyllura dhe të jashme. Gjithashtu, dhe nëse ai mund të transmetohet përmes rrërës dhe si rregon në ujin e detit. Pasi jen të jenë të disponueshëm këto informacione, protokollet do të duhet të hartohen dhe të përfshijnë mundësinë se si mund të disinfektohen zonat që janë okupuar nëse studimi përfundon. Ata shkruajton, nëse është e nevojshme, disinfektimi do të duhet të bëhet në mënyrë që nuk ndikon në zonën e ekosistemeve. Presidenti i Institutit Miguel Mirones tha gjithashtu se studimi mund të çojë në masa të rreptë që po miratohen kur hapja të lejohet. Hulumtimet kanë treguar që llojet e tjera të koronavirusit, siç është SARS, mund të mbijetojnë 12 ditë në ujin e rubinetit, por shumica e ekspertëve pajtohen që në trupa më të mëdhenj të ujit, siç janë deti dhe lumenjt, do të ishte vështirë të kontaktohej sepse përqëndrimi i virusit do të ishte shumë i holluar. Ekspertët e kontrollit të sëmundjes kanë këngullur se reziku i transmetimit COVID-19 për mes ujt prit e tjeti ullët dhe nuk ka prova se mund të ndovë. Aktualisht, CDC deklaron se nuk ka asë një provë që sugjeron COVID-19 mund të përhapet në pishinat të hapura ose të mbyllura, si dhe në zona me uj po aqë sa ato, menaxhohen dhe pastrohen siç duhet. Gjithashtu nuk ka të ngjarë të përhapet përmes rrrës. Megjithse pasojat e vizitave në plazh mund të çojnë në transmetim përmes mungesës së distancës sociale. Qeveria spanjolle dëshiron të ketë një ide më të mirë të situatës për të ndihmuar industrinë e turizmit të rikthehet në rrugën e duhur për sezonin e verës në Korik. Turistët vendas do të jenë të parët që do të shijojnë plazhet dhe turizmi huaj do të varet nga numri fluturimeve në dispozicion por shpresohet se britanikët mund të fillojnë të fluturojnë sërish në Spanjë rreth tetorit. Studimi do të shqyrtojë gjithashtu disa çështje rreth distancës sociale në plazhe.